Ai si të garantë Amerika, gjithë nga ka garantu edhe kemi fitu gjithë. Edhe këta do të me ndëgjues, pa marë parasysh dhe qeveri, do të me ndëgjues edhe me jesë për para. Po ndëgjën edhe kjo hajtë masë mëramë në besoj edhe kjo qësë e di që kundur Amerika së kurti, so asë kemë qeveria së ta partisë janë kundur Amerika së një. E, besoj që këmë bom mirë, masë mëramë dhe të më bom mirë. Se së bëmë me refuzu kur gjofin, se Amerikin e kemi mikin matë mirin, aleotin matë mirin, e kanë një mund këtë, matë shtira që mikon, në kanë një mund ata shumë me qashtu. Nëse po gëllë bënë garantës, na jemi për cete, nëse bënë garantës, po, na jemi për cete, na gjithë. Amerika përë që unë garantëj që s'ko me ka një kështë asociacioni dhe po nëse po garantën të jetë nuk i s'ko, nuk i besun. Edhe Evropës, ashtu jo, pas Amerikës. Njajtë. Njajt me këtë shokin ju. Bol kemi vujt. Bol kemi vujt, me sheku, me babë, me babëgjyshe kemi vujt. Del që kjo që pëthojnë. E tash që do dole, nuk e di. Ai vete që aty ashtë. Puna tash kjo nuk di, dhe të une për groj tash. Edhe ata tjerë që atë. Qëtë asociacioni nuk do të më aprovu kërësit kur fare, njo? Edhe zetnica fare. Qyshën gjitha komunët më konda këtë. Apo në më tonë një shtetë punë, njëjtë. Po në basë kërështetutës... Ajo ka me konë. Ajo ka me konë, që s'ka popli, ka me bo. Mua në shkallu kërështetutës më në fare. Qa jo vërë bërë? Kush është me morë si, s'po di që shmu shprej, me morë si fuqi Kosova për Amerikën, me kundështu një sen. Jo, Albini nuk është si person, s'pe marrë si, po që ashtu dhe, po me kundërshtu, për shambull.